Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Prindërit e Loredanës pranojnë zyrtarisht Jozin, Na pëlqen shumë. Mamaja e Loredanës bashkë me të jatin e saj kanë qenë të ftuar mëngjesin e sotëm në një emision ku kanë folur për takimin e mamasë së Loredanës me Jozin. Ajo u shpreh që është ndjerë shumë e entuziazmuar kur ka takuar të bijën, por gjithashtu edhe Jozin, Për Loredanën tregon që kishin 7 muaj pa u takuar. Ndërkohë e pyetur në lidhje me Jozin, Brata tregoi dhe cilësitë që i pëlqejnë më shumë tek ai. Fizikun nuk kam çfarë të komentoj sepse shihet vetë, por për sa i përket karakterit unë shoh që ai ka ndryshuar shumë, ka filluar dhe respekton vajzën tonë. Kjo gjë na pëlqen, tregon ajo duke lënë të kuptohet që dhe nga ana e babait nuk ka pasur kundërshtime.